Harrojini për një moment pushimet e zakonshme. Bregdeti shqiptar tashmë mund të përjetohet edhe me luksin që të ofron lundrimi me një jaht. E krejt kjo, fal Aura Voyage Yacht që ndodhet këtu në jug të Shqipërisë. Një super eksperiencë nga mëngjesi deri pas dite, me jaht, me shoqërinë, me familjen, me të dashurit tuaj. Kush është fatlumi? Është numri 33! Aktualisht ndodhemi në jahtin Sunseeker Monsoon, i cili është një nga jahtet që ofron Aura Voyage Yachts, i cili është i gjatë gjithsej 19 metra, ka 4 dhoma gjumi, qëndrimin ditor, një mini kuzhinë, si dhe kuvertën sipër, e cila mundson pamjen mahnitëse të bregdetit shqiptar gjatë lundrimit. Ndodhemi në jahtin e dytë, i quajtur Dyna Helios, i cili është i gjatë 14 metra, ka 3 dhoma gjumi, 2 banja, qëndrimin ditor, një mini kuzhinë dhe kuvertën sipër. Duhet pa tjetër të vinë, ta shikojnë, ta provojnë, ta jetojnë një eksperiencë luksoze në det. Është një gjë që nuk e kanë parë më përpara dhe nuk do kenë mundësinë ta shohin në asnjë vend tjetër përveç se në Aura Voyage. Dhe është pika jonë më e fortë tek Aura Voyage. Kërkesat e klientëve nga më të ndryshmet ne jemi të mundur t'i përballojmë dhe t'i japim eksperiencën vërtet që ata kërkojnë. Mënyra më e mirë e rezervimit normalisht është website-i, mund të futen në website-in ton, kanë broshurat e secilit jaht ku mund të mësojnë më shumë çfarë kapacitetesh kanë, çfarë performance kanë, si duken nga brenda, si duken nga jashtë, ka çdo informacion në website. Dhe gjithashtu është një pjesë ku mund të bëjnë book now dhe na vjen kërkesa dhe ne adresojmë menjëherë klientin.